Respekt, respekt. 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 Так-то! Че ты бора? Спектр. Че ты бора, тронул, че ты бора? Я мимо дит ту, бадина, подожди. Бля, после трапни? Я мимо дит фары, подожди. Чак я, Манула? Там канод му, Нина, подожди. Чак канод, отдай, фоля. Там канод му, Нина, подожди. Ура, чак канод, фоль! Vajta djetë të pion, po vajta më herë të dagonistë, se nuk u të kumbat këmë. E ca futem të pion ke dhoma gjumit të gjej, atë të toqen time me i tje dhe përdodin. Ma dhe fa se qënë kanovës. He, o të lako, po më zëmërzit e dha se adhëm kom ardhin ote herët kë shpia jote, ata kom qëtë zjarmin me i tjetër. Për të të bëjë unë anin e përdodin. Plego, plego, një divi rakontare asaj se kush, se ki komanda atyre. E ta do me thonë. Shkepet druhet daj! E gjeda, Nino, për dodin e gjeda, për dodin e gjeda. A më rëfën? Nuk kam për të vajtë më herë të pi. Një e zhjede asë në gjeda. Tukin, a për të gjeda. Lene, lene, atë më betishe me në ketë fala për tutë kaptin modhit kishe dalë për i burgu. Shumë të fala, ta. Tutë kaptin modhit ka dalë në burgu? Një shenë herë për osi. Tutë kaptin modhit? Fala. Për ti nuk fletë me tutin. Po, u takum në para 3-4 ditës, doli a i, u pajtum, pim birra, tësi plakom dos si vlajnë edhe. O, Nino, të të nuk e maj me në miru, për pëtaj këti fut me e nate. Se ma me ndje? Ja. Kështë vra vlajnë, bra, vlajnë e vetë. Ta fort datë ka, Nino? Po, ndonë, e, edhe për ty më tha fjallë mija, si do mos për edhe e zjarë min tate, do shumë, plako. E, gjë dhe dun nga i tikat e tjerë, min tjerë. E, qatë tu t'jo shë e i më kujtojt ku e kom papër herë parë me i palë të gjatë zezë, me i ka pele që në legon dhe legon si që. Ta më ke kujtu për dodin! Që t'kom kujture? Ku e kom pa unë tutin për herë t'farë? Ku? Ka qenë me bregë, fëllagurit farek. Se do lapi i dhomë të gjinë të gjumit për dodin. Ku marë gori të gjumit? E ka pa unë. Se e të lapi ropëve që kek në i majtë, së kek në kjerë. Jo, me një në të ka i djaza, të ka i majtë, të kam kap të unë. Ma menë të ka pa gjithë. E, sa mirë plako kërë këtë dy të lapë më shpi, zë shumë shokë, mishë, a? Që thumë? Zjerë mi imë të tretë tani. Bleje plako? Ja blejë një. Bleje, dhe si do të fjallë urë, trimi mirë me të lapë shumë. Mërë dhe. Ta t'ja bleja një, ta t'ja blejë, të ti jam të ti këtë, të ti jam të duke, të ta kam të duke. Tu e kek duke? Duke, duke. A ti si thonë talion dhe? Ti thonë. Bruto stato dani ma. Po, për ta do me thonë tip. I se gëvdis? A ta, a tu jam a du, se gëvdis, jam përgjori. He, mos e frit menje, plako që ta heqesh menje për kësaj. Fute e javja shtetit, në gjëmu. Kujtja se mund përzjarë me në lamë, se kemë. Do kujtetet, a? O njef njerëzit apo si njef njerëzit. Do kujtetet, a Nino? A do ta manj shpitemere. Ta matë këtë pja jode. Shkjeli e lamë të mikë. Ta matë fort. O, ashtë tërnoj unë sa ti morë frymë, po unë përten për të në hikti. Hikti e da, që pun këti, koncentracione. Do shkosh ti, të qunët e ekipit, atje... Po, nuk di me lujtë futbol. Që pun ke me lujtë futbol tje? Po, ti më thea një në të kolë këtë tunë dhe ekipit. Ekipi është është një, la këtë qunë, është një i me gjosh atje, ke prasysh. Këtë tunë dini në atje, ha? Gjithë është një, po, tre quna i komo, quna fix fajnë. Tret notës me i nejton, tret notës në e bërë më qakë. Ta tu ti, ma Nina. Është një vlonjat, një firak, ua Nino, o Flori! Ta të të tima, Nino, po firagu? Ky firagu. Ere Nini e, ku je babe? O Nina, Nina! Po kjo të otë nga veri u t'i thot. Kjo, ati se më thirë kjo? Oj non. Te e nona atiti? Po jarë ka moj Nino non me dialekt. A, Nino, Nino, ta ti që nona ati unë të donë. Lako, sa të shkosht ati ati, do t'jabim bukën që unë aty. Ja, malë të jam lodh, jam të arru fare, do haj bukë t'i këtë hëndi jam lodh. Ja, mërë, ja, dhe ka moj bukën, milin. Po t'ka gjo, e marë milin, boj kulat vetë, unë i urë ujë. E bardha, e kuqja, kje për asë... Po ti t'kite tonë që vinim t'je punojnë, poja dhinja të aninë, për dore puno vini, poja dhinja të... O, trëmullë, e bardë, kokainë, e kuqë, heroinë, drogë e daj! Mo të një në të gjunaf për dodin.
Po jam vllaja në gjoktu, në gjoktu, s'ke për ta pija stia sun. Çuna ta bëjnë gati, ndajnë copa të vogla ti do dalësh në rrugë të shezër. O ti me çit Nini, Nini po toni. Ah, de dog. U de dog. Ka Nini dog. Kute, ka Nini dog bar. Ka dhe pluti për ti aty. Ai de dog. Çi të shitë, speca në pazar tri. Ku bëre? Ku bëre? Po ti ndani no. Por trongull me të ngjut zi të bën gazet. Ço po dire? Te gazetak atje? Jo, zitë vla polic. Polit jam bluonin. Po në Zvicër kshu i thana vla zi. Olino, po pëte në Zvicër jemi ne? Po pëse ku jetje? Po kujto me te jemi në Italinë. Po pëse vla nuk e njive ti që ishe ma ftofi, ma fresk? Jo, ma fresk, po e njive ajtikun, të ti kësi dridhe. Po, bra, bla, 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 Qofse vin zit, ti kape situatën dorë. Pa, futja vrapit për jetë. Ja fut vrapit. Po, futja. Tu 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 morgamor. Hajde, hajde. Të gamor do se bën sy, ku e të shku ti? Hasu, hasu, hasu. Po ti thani në futja vrapit tani. Futja vrapit me mend plago, me trup hec ka dal, ti ka dal. Ka dal. Edhe Çe tu bë mor op zoti, çe tu bë mor. Ta largom ik me vend për dodin. Ku isha ma vla? Oh, për dodin, vajra dhe në Itali u këtë vaprat. Ata nuk dhe pyll, dhe në sanë e gje, rrërë me ishte dhe, por në gjoktu. Në gjoktu, po të erdhe në zitë plako, futu në pyll të direkt. Hajde, futa. Pyll. Po nuk ka pyll tu. Pa ma spira ga mor, ma spi sa erdhe dhe. Ha, ashtu, futu në pyll, në regu. Ta shi, zgjidhi pem të këtu në pyll. Dili pem, një pem aty. Hamër mo, ha! Nga tum, karamele dana, nga tirana, nga tirana, pas zjedh një mërë mo, ha, mo, hec! Te figun këtu! Po që jetë e figun Zvizër dhe? A te kam tjepun! Mirë, më regull, të që jetë tuk e bëtha figut, pa? Hapi grobë ti, pa? E në fut, e në drogën, e në paret. I ti pinohu ti hapi grobë i futja të legë të gjurit, në të perë marë, ti përdojnë, një në përdojnë. Ma ojtë e shpirtin, që pinohu më burë dhe me i fut që kur të vi policia, mas t'i gjej ty, duhet hapsh grobën, a kumëto? Duhet të ikte bëta figut. Qa bëmë allë? Tu ja marë dhe drogën, në paret. Qa tu bëmë allë, zodi? Tu una? Pa, futin e i shurë, ne e komën, shu ne ma bëmblonën. Hecë e trongu të, hecë Koncentracione, koncentracione. Ere, më duha laga. Si plako, dhe i shenja ti veni ti. Ta pret fikun un? Ja pa shkule. Ta shkule. Ja me, o deficiente. Ta thuanin. O pall i veresh. Gjëtë, s'ke, dhe i shenja dhe, dhe i top letër e bur. Dhe i top letër unë ati. Ta mashmen. Ashtu. Edhe i skruja ty, nderuar do t'i qytetarët viterian. Mo te prek të gropën tu, te gropa këtu e pteur droga e Ninit dhe e Vinit. Qofte e kësi... Qofte hapni këtë gropën dhe meni, Nini dhe Vini do t'ju rafin. Me respekt, Nini dhe Vini pus. E në ato vinë aty, pa? Morin letrën, e lexojnë, morin drogën, e rasin qep, e në nashkrujnë e mas letrës. Io non sono italiano, sono svizzeriano, vaffanculo ty i her. E qa do me thonë? Shpleft panukla! E qa do me thonë, Nino? Ama, Nino, e qa do me thonë?